Miq Radio Ngjallja, jemi në emisionin ton, jemi me profesor Mark Sheeley, I cili na vjen sërish në radion ton për të folur sërish për një temë e cila shpresojmë të ketë interes për të gjithë dëgjuesit e Radios Ngjallja. Sot do të flasim në fakt për festën e Halloweenit. Në fakt, mund të themi me të drejtë se nuk është një fest që festohet në Shqipëri, por viteve të fundit kjo fest ka marrë për masa më të mëdha sa që ne mund ta kishim menduar. Dhe sot duam të flasim pikërisht për këtë festë, se çfarë është kjo festë, nga vjen dhe cili është kuptimi I saj. Professor Mark, thank you so much for visiting us here again. Nice to be here. It's a great joy to be here with you today. Thank you, Dominic. We're talking about a special item, a special theme today, about a feast, which for years it was not our feast, it was not an Albanian feast, but recently, the last years, it has become so popular, even in Tirana and even in Albania also. We'll talk about Halloween. Okay. The first question is, Professor Mark, about nga vjen Halloweeni dhe atë duhet të ndikojë origjina e tij në mënyrën se si e shohin të krishterët. Where does Halloween come from and should its origin impact the way Christians view it? Okay. Well, obviously, Halloween did not originate in America. Në fakt, Halloweeni nuk e ka përjardhjen e saj në Amerikë. Right. There's a lot of information online. Gjenden ka shumë informacione online. Most of the ideas and rituals from Halloween came from an Irish pagan. Në fakt, përjardhja e saj, për të cilën na tregojnë shumë informacione, është ka përjardhjen nga Irlanda. Yeah, Samhain. Solen. And it's spelled Samhain, but it's Samhain. Samhain. Because it's, I guess it's Gaelic. Nga vendi që quhet Samhain. And over the centuries in Ireland and England, it slowly became integrated into the church calendar. Dhe pikërisht nga kjo tradita që na vjen nga Irlanda dhe më pas edhe në Angli u integrua dhe në festimet kishtare. So of course it precedes All Saints Day. Pra ka lidhje me festën e të gjithë shenjtorëve. And then All Souls Day. Dhe gjithashtu me ditën e të fjeturve, ditën e shpirtrave. Now I don't know anything about those from an Orthodox standpoint. Pra nuk mund t'i bëj një lidhje kësaj nga pikpamja e ortodokse. I listen to priests and theologians all the time, but I am not a priest or theologian. Sigurisht ajo që do them unë nuk do flas si një teolog apo si një priest, se nuk jam i tillë. Right, but I can speak about American popular culture. Por mund të flas për kulturën e përgjithshme amerikane. So, obviously, for the first 100 years in America, most people were English. 100 vite më parë, shumica e popullsisë ishin me përjardhje angleze. And increasingly in the 1800s, well, first the Irish. Në fillim, në vitet in the early of 18th century? Late 1800s. Yeah. Në vitet 1800, the Irish. Kemi ardhjen e parë të irlandezëve. The Scottish. Pastaj erdhën skocezët në Amerikë. The Italians. Italianët më pas. And the Greeks. Grekët. And then people from East Europe. Edhe njerëz nga Evropa lindore më pas. So they brought their own traditions. Dhe ata sollën me vete, pra këto popullsi që erdhën në Amerikë sollën edhe traditat e tyre. So America took on the tradition of Halloween. Dhe kështu që edhe Amerika u përfshi në këtë traditë të Halloweenit. So looking back 100 years, pra duke parë 100 vite më pas, it was never a major celebration. Nuk ishte një festë që festohej në mënyrë të përgjithshme. The major celebration would have been Thanksgiving. Festat kryesore në Amerikë ishin dita e falënderimit, at the end of November, që festohej në fund të nëndorit. When families gather together, kur familjet mblidheshin së bashku, to feast and thank God, të festonin dhe të falenderonin Perëndin. And then the Christmas season, më pas festë e madhe ishte periudha e Krishtlindja, and the New Year, dhe gjithashtu viti I ri. And then in the summer, gjatë verës, in the summer after Easter, of course. Mbas Pashkës. Yeah, originally Easter would have been the time when Christmas and Easter people go to church. Even if you go to church, you go at Christmas and Easter. Pra, dy momentet kyçe për njerëzit që shkonin në kishë ishte Krishtlindja dhe Pashka.
And then in summer would have been the 4th of July, Dhe në 4 korrik which is Independence Day. It's është when dita e pavarësisë. American, the national holiday. So those were Dita e the pavarësisë major, Amerikës. those were the major holidays. Pra këto ishin festat kryesore në Amerikë. But Thanksgiving is less celebrated now. Por tani çfarë ka ndodhur? Kjo dita e falënderimit tani është zbehur, Because the family has been broken up. sepse ne shikojmë edhe gjendjen e familjeve të cilat janë rënuar, të ndarë. And most people don't give thanks to God. Dhe shumë njerëz tani nuk falenderojnë më, nuk japin më tash më falënderime Zotit. Christmas is more popular than ever Por Krishtlindja vazhdon të mbetet shumë popullore. for financial reasons. Por kjo për shkakun të arsyeve financiare. So usually at Christmas now we think of it as multicultural. You say happy holiday. Tani ne në Krishtlindje themi gëzuar festën, But it doesn't make much sense because the only holidays then Ramadan is on a lunar calendar, so it is not always during that time period. pra kemi dhe festën që festojnë musliman për Ramazani që nuk bie gjithmonë në dhjetor. There is Hanukkah, which is a minor Jewish holiday. Po kemi Hanukkah, që është një festë hebreje. It's called the Festival of Lights. Well, the idea is there was a candle and it was supposed to only burn for one day, but they put one day of oil and it burned for 12. It's a minor Jewish holiday. Okay. But it became big because it had to compete with Christmas. Okay, and it's in December. It's in December. Okay, pra ka dhe një festë tjetër Hanak që e quajnë hebrejt, e cila është një festë ajo që tani po konkuron, si të thuash, festën e Krishtlindjes. Right, and then there are some made-up holidays. Dhe ka dhe disa pushime të tjera ky muaj dhjetor. The other big one is Yule. This is the pagan holiday. Kemi dhe një festë tjetër që është pagane. So a lot of witches and pagans celebrate Pra shumë pagan dhe këta njerëz që merren me këto me because magjit. it's the shortest day of the year. And which date is this? Is it December the 24th? Is the shortest day of the 24th, year? okay. Yeah, the winter 24, solstice. Ja, 24 dhjetor në solsticin e diellit. So Christmas has turned into an important part of the American economy. Krishtlindja tashmë është kthyer në një moment shumë të rëndësishëm për ekonominë amerikane. So if consumers buy a lot during December, nëse konsumuesit blejnë shumë gjëra gjatë muajit dhjetor, it helps push the economy through the low point of winter. Domethënë jep një shtysë asaj ekonomisë që gjatë dimrit ka një rënje, into spring when people begin to purchase again. Dhe gjithashtu e mban në këtë ritëm edhe për gjatë kohës së pranverës kur fillojnë sërish blerjet e tjera. So for 50 plus years there's been a big emphasis by corporations. Pra ka pasur një theks të madh nga korporatat e mëdha këto 50 vitet e fundit to get people to buy. Pra të nxisin njerëzit që të bëjnë blerje në këtë sezon. So the meaning of Christmas is Christ. Pra, për të ne të krishterët, kuptimi i Krishtlindjes është Krishti, pra në qendër ka Krishtin. Is in the background now. Por kjo ka kaluar në dorë të dy tani, ka kaluar në sfond. Most people think of Christmas as time to go to party. Shumë njerëz mendojnë tani Krishtlindja është momenti kur ne duhet të shkojmë në për festa, në për party, to eat, të ulemi të ham në restorante të mira, të pijmë alkool. Yeah. So everybody has the problem after Christmas. Dhe gjithë përballen me ato, ka një problem tani me everybody's fat, so they have to go on a diet. Sepse gjatë asaj periudhe shumë, pra mentaliteti amerikan është shumë për shkak të konsumimit të shumë gjatë periudhës së Krishtlindjes tani kanë probleme me peshën. One interesting fact. Një fakt interesant. In I believe the 1600s in Boston for some years. 1600 në 1600 në Boston. It was illegal to celebrate Christmas. Ishte diçka e palishme që të festojesh. Because they decided it had become too pagan. It had become too pagan. Sepse ata thanë që kjo po shndrohet në një festë shumë pagane në atë kohë. Right, because the church has always celebrated Advent.
Sepse kisha gjithmonë feston Krishtlindjen, but the modern notion of Santa Claus and presents is por not the church. nocioni i Santa Clausit, i atij plakut të Krishtlindjeve, të vitit të ri dhe veshjet. Okay, so to keep going. So then there's New Year's. Pastaj kemi vitin e ri që na vjen mbas ca ditësh. Easter is now a minor holiday. Ndërsa tani Pashka është kthyer në një festë shumë lokale, shumë të vogël. Because Easter is something for children now, because they have a bunny that Sepse brings candy. tani ajo Pashka thjesht po e kthejnë për një thjesht për festë për fëmijët, ku ka ëmbëlsira brenda. Although many witches like Easter because it's the time that Por edhe shumë fertility njerëz cults. që merren me magji, pikërisht e pëlqejnë it's like a fertility cult. të stin sepse e lidhin me atë fertilitetin, me lindshmërinë. And now in the summer, nobody likes July the 4th. Dhe tani më në Amerikë askush nuk do më tani nuk e feston më tani 4 korrikun, pra festën e pavarësisë. It's the national holiday, but Americans hate America now. Por tani ata që jetojnë atje në Amerikë e urrejnë amerikanë. So we don't celebrate a national holiday. Pra tani ne nuk kam më një festë kombëtare në Amerikë. So instead, we have a whole month to celebrate Pride. Pra tani korriku është kthyer një festë ku për gjithë korrikun, për gjithë muajin e festojmë, pra amerikanët festojnë Pride. krenarim, pra. So Pride began as homosexual rights. Pra nisi si një pra për të drejtat e homoseksualëve. But it's much bigger. Fest, por tani përshkthyer në shndërruar në një festë më të madhe. Now it is a month to celebrate the LGBTQIA+ community. Tani është koha kur gjithë muajin festohet kjo LGBT që e të tjera. I like to just sum it all up as queer. Pra ajo që unë dua ta përmbledh është ajo që quhet tani ajo fryma queer. So it's a 1 month. Është një You muaj. dress weird, you celebrate Vishes sex. kështu në këtë formë, kremton, feston, po themi seksin. And you have it's a party, it's a 1 month long party. Pra për një muaj ka feston pra. For everybody, not just gay people, everybody. Children. Jo vetëm për njerëzit që janë në këto Yeah, they prirje, even por have- edhe për fëmijët madje. Yeah, they have queer parties for children. Tani kanë filluar që në Amerikë të festojnë dhe këto ti kenë këto queer party edhe për fëmijët. So that's the summer. Pra So, kjo është vera, kjo ndodh në verë, pra kemi këtë festë. so fall comes and it's Halloween. Dhe kur vjen në vjeshta tani, kemi festën e të madhe këtë Halloweenit. Halloween, going back 50, 75 years, was not a major holiday. It was Para 50-60 vitesh nuk ishte një festë kryesore të themi. It was mostly for children. Më shumë ishin fëmijët që e They would dress praktikonin, up as ghosts që visheshin si kështu si fantazma and they go trick or treating. dhe shkonin që bënin këto që lozin koka fshektazime. Yeah, even Christians would engage in this. Edhe të krishterët u përfshin në këto, But duke over parë si lojra fëminore. right, and you can see that symbolic meaning that we are approaching winter. Dhe kishte një kuptim, pra një simbolik që ne po i afrohemi dimrit, The dark time of year. pra momentin më të errët të vitit, When we are awaiting Christ's birth, kur neve pikërisht presim edhe lindjen e the light Zotit of the Krisht, world. që është drita e botës. But it's mixed in with the pagan idea Por tashmë është ngatëruar, shpërzier me idet pagane. that, and many witches believe this, Dhe shumë këta njerëz që merren me këto magjit e besojnë këtë gjë. that October the 31st Pra që nga tetori i datës 31 is when the wall between this world është and the dita demonic world kur me një mur ngrihet midis botës demonjake dhe botës angjëllore. is very thin. Dhe është një mur shumë i hollë. So it's very easy to call to ghosts, demons. Dhe shumë tani ky është momenti më i përshtatshëm që ti të lutesh këtyre demonëve. So this is the Jeve. best time to have magic rituals. Dhe sipas tyre magjistarëve është momenti më i përshtatshëm që ti mund të bësh këto ritet magjike. And of course, if we were normal, if we were Christian society, we may recognize that the demonic is there, but then Ne si të krishterë, kuptohet që ne e dim që ka një realitet të tillë demonjak. the next day we would be in church for All Saints Day.
Por në kulturën perëndimore, pra data 1, pra dita tjetër është dita kur festohet 1st of November. 1st of November. Është dita kur festohet. It's my birthday. kur festohet dita e gjithë shenjtorëve, Yeah. pra në flasin perëndim në kishën katolike. It's like an army of Edhe në saints we are protestant. celebrating them. Pra është ne festojmë dhe u lutemi të gjithë ushtrisë qiellore. So in America, Kështu që në Amerikë, sometime around the 60s, 70s, në 80s, viteve 60, 70, 80, as everyone became more liberal and less Christian, sa më shumë që shoqëria filloi të bëhej sa më shumë liberale dhe më pak e krishterë, companies realized we can make a lot of money on this holiday. këto korporata, kompanitë menduan që kjo është një moment që ne mund të bëjmë shumë para në këtë kohë. Costumes, all kinds of Pra food, rrobat, ushqimet, candy, parties, qerit, huge parades. partit, për këto parada të mëdha që I have been to Halloween parades with like 5,000 people, 10,000 Unë kam people. qenë në festa të këtyre të Halloweenit me më shumë se 5.000 veta. So we celebrate the demonic, and then the next day we wake up. Ne festojmë ditën demoniake, ditën e demonëve, pra dhe pastaj të nesme festojmë gjithashtu shenjtorët. You might compare this to, it's not an issue here. I don't know if this is more Roman Catholic, It's more Roman Katolike. but I'm talking about Yeah. before Lent, when you have Mardi Gras. Pra, bëhet fjalë përpara se ne të nisim në kalendarin ton, të nisim In America, Mardi Gras is a popular holiday. Mariga. Mardi Gras, it's the day before Lent starts. Pra është një ditë Mariga që quhet, që është një ditë që And it's- festohet it's the day përpara for- se të nis kreshma. It's for public drunken sex. Është një ditë për një ditë e lirë, po themi, për të kryer And popen. open. Është një ditë e hapur. It's just a degenerate. It's degenerate. It's Është një ditë perversiteti. perverse. Pervers. But the next day you're supposed to go Ash Wednesday. Por ditën tjetër mendohet që ti mbasi ke kryer këtë natë këtu, mund But të nobody shkosh does pastaj. that. Pastaj të shkosh në kishë që të lutesh. Yeah. In the church, I believe Tuesday is a day to eat the rest of your food before Lent starts, right? Pra dita përpara se të futeshim në sidomos traditën anglikane, So at ditën përpara church- se ne të futemi në kreshëm, am të gjitha llojet e ushqimeve. So at church, we would have pancake supper, and we would eat all the pancakes. Kështu and, që you në know, kishë gatuanim shumë ëmbëlsira, kështu që hanim çdo lloj ëmbëlsirash në atë ditë, një ditë përpara se të futeshim në kresh. But most Americans don't even know what Lent is. Por tani shumë amerikan nuk e din fare çfarë është kjo. I asked one of my Sepse nuk Protestant, kreshmojnë. I asked one of my Protestant friends who is active in his church. Pyes miqtë e mi që janë protestant, He said, "I'm giving up Lent for Lent." edhe thotë që Usually people give up Yeah. one thing for Lent. Like unë për chocolate. kreshëm jap një gjë për They don't kreshëm, ose believe heq in dorë nga një gjë. Yes, so Protestants don't believe in Lent. Pra tani më protestantët nuk besojnë më tek dhe nuk mbajnë më kreshëm. So you can compare that to Halloween. Pra ti kthehemi prapë te Halloweeni. Now, the next point I'm going to make on Halloween is Dhe pika that tjetër që dua të flas për Halloween, as it became commercialized somewhere in the 80s and 90s, pra rreth viteve 80-90 u bën shumë komerciale si fest. a subculture was created. Pra është krijuar një nën kulturë, një It generally goes by the name of goth or që gothic. ka lidhjen me emrin goth. Kemi dëgjuar atë goth. You've seen this in movies. The girls, they wear black, they have the black makeup, they dress like witches. Është një e kemi parë në për filma, Yeah. një vajzë që vishet si me të zeza It all që centers vishet si around shtrik. worship of the dead and Dhe që shkon edhe witchcraft. adhuron, u lutet të vdekurve. One of the most popular movies this summer Një nga filmat që Worldwide. më popullor që u shfaq nga Hollywoodi në ekrane televizive was dhe në kinema Beetlejuice. ishte Beetlejuice. Yeah, and it's about witchcraft and Dhe na flet për një magjistar and we like the witches and the witches are good and dhe tregon që It's funny. sa të mira janë magjistarët, So- është argëtim të qëndrosh pranë tyre ose të merresh me këto gjëra. so in the 60s and 70s you begin to see more occult Dhe në vitet 60-70 u shndrua në një kult. in popular media. Then in the 80s and Dhe 90s, u kthyer në një kult në media të shumë të njohura. the 80s and 90s, you Në began to vitet see 80-90 yes, more open witchcraft.
U bë haptazi, tani u bë një festë që dedikohej këtyre magjive. So a theme was every day is Halloween. Pra, ideja ishte që çdo ditë është një Halloween. Why worship the devil and be a witch just one day when you can do it every day? Pra pse ti je një shtrig vetëm për apo një magjistar vetëm për një ditë kur ti mund të jesh për gjatë gjithë vitit. So now in the 21st century, Halloween is a major holiday. Në shekullin e 21, Halloweeni është ndëruar në një festë shumë kryesore. I was in America in September, Yes. Professor Mark, and I saw a lot of houses being decorated with ghosts, with pumpkins. Oh, it starts early. 2 months early. Oh, they love it. Isha në Amerikë tani në shtator dhe pashë shumë shtëpi në Amerikë janë të zbukuruara me imazhe të këtyre fantazmave, me kunguj, me gjëra të frikshme, skelete. Yeah, they love it. You start early, you plan early because it's like there's Halloween, which is an enormous holiday, and then Thanksgiving nobody cares about. Pra, tani shikojmë që njerëzit tani e zhdukun atë ditën e falënderimit, e zbehen komplet dhe tani i japin rëndësi Halloweenit që nis që në shtator festiv. And then Christmas is a big holiday, but it has nothing to do with Jesus. Dhe Krishtlindja tani është realisht një festë e madhe, por nuk ka të bëjë më me Krishtin. And then there is no Lent. Dhe nuk ka më tani as kreshëm. And Easter is a minor holiday. Dhe Pashka thjesht u shndërrua në një festë lokale shumë të vogël. And now the national holiday is gone. Dita kombëtare, do të thënë dita e pavarësisë u zhduk. So instead we have 1 month of parades. Pra, sepse u zvendësua me një muaj të paradës for basically sex, it's gay pride, just anything you want to do. So those are the major holidays now. Pra këto janë tani festat e mëdha që festojnë amerikanët tani. I cannot speak to Albania, but I even the first when I first came here. Në Shqipëri, por nga përvoja ime kur erdha në fillim në Shqipëri. I even wrote on Facebook. I said, shkruajta një status. It's strange they do not have Halloween here. Dhe bëra një status në Facebookun tim ku erdha për herë të parë në Shqipëri dhe thash që çudi se si nuk festojnë shqiptarët Halloweenin. And I discovered that many of the Muslims don't like Halloween. Dhe kuptova këtu që shumë nga myslimanët nuk e pëlqejnë, nuk e preferojnë Halloweenin. So, I don't know, can you tell me anything about Halloween here? Kërkon tani profesori të tregoj diçka për Halloweenin këtu. Vitet e fundit, 2-3 vitet e fundit ka marrë një tjetër përmas. Pra 2 or 3 years before it has got another size this it has changed and many children now they celebrating, especially in Tirana. I don't know about the other cities, right. but if it is celebrated in Tirana, I think that it reflects in all the Albania. Right. But I've seen last year, for example, that many children I saw, not young people, but children. Little children. Yeah, little children with this skeleton, with the ghost, and telling the truth, so fearful, so scared. Children like to be scared. Yeah. Have you ever walked up to a child and go boo, and they laugh. They like to be scared. I tregova profesorit se si vitin e kaluar e pash që tani po kthehet, po këtu edhe këtu po merr për masa të mëdha për ish vërtet. Because they feel safe if the parent scares them. Fëmijët u pëlqen ndonjëherë kur ti trëm kështu, por edhe ata ndjehen sigurt, sidomos kur kanë edhe prindrit, zakonisht I shikon fëmijët me prindrit të shoqëruar. But if a stranger comes, they don't like to be scared. Por kur janë me prindrit dhe duan të friksojnë të tjerët që janë njerëz që I njohin, por kur një huaj vjen dhe I trëm, ata nuk e pëlqejnë këtë gjë. So it goes from children to teenagers to adults. Kështu ka filluar edhe në Amerikë, fillon në fillim me fëmijët, pastaj shkon te adoleshentët dhe pastaj me më të rriturit. Adults like to be scared. Madje edhe të rriturit duan që të tremben. So ta përjetojnë atë ndjenjën e frikës. Horror movies are very popular. Dhe madje filmat horror janë shndruar tashmë shumë popullore, janë shumë të famshëm. Everywhere from September to December is horror movies. Sidomos nga shtatori deri në dhjetor. And I think for most people who are not Christians, dhe mendoj se për shumë njerëz që nuk janë të krishterë, it's fun to be scared about demon possession, about murder. Mendoj se është tani një argëtim për shembull për dikë që posedohet nga djalli, për vrasje, diku të bësh vrasje. Because they don't believe in it. Sepse nuk e besojnë në gjë. See, I don't like to watch horror movies
because I believe that demons do exist. Dhe tani kanë filluar që they don't want to watch horror. I don't Yeah, okay, yeah. like to watch horror because I know demons are real. Unë nuk dua të shikoj për veten time filma të tillë sepse di që demonët janë një realitet. But non-Christians Por jo të krishterët and atheists might think it's just imagination, dhe so it's ateistët fun. mendojnë se është thjesht një imagjinat, It's kështu që është fun. diçka argëtuese të argëton. Yeah, so it's fun to dress up as Satan. It's fun to pretend to be possessed. Është kënaqësi, gëzim që të dukesh të vishesh kështu, të shohësh. And of course, it imazhe. slowly worms its way into popular culture. Dhe kështu gjen mënyrën, pra kjo dhe kjo festë që të penetrojë në kulturën. I was looking the other day, I saw a book. They have books for children like Pash një libër, on how to become witches. Little children. pra një libër për 7, fëmijë 8. të vegjël të moshës How to 7-8 become a vjeç. witch and practice Një libër witchcraft. me titull si mund të bëhesh një magjistar. Because it's not seen as dangerous. They see it as something Sepse nuk e good. shohin më tani si një rrezik, po e shohin si diçka argëtuese tani si. They stopped believing in God or Christ. Sepse tani kanë pushuar së besuarit te Krishti, So they think they can make friends with the devil. kështu që ata mendojnë se tani mund të bëjnë miq me djallin. I me read a demonët. survey a month ago. They said, "Do you believe in God?" Dhe pyetja ishte besoni tek Perëndia? And they said no. And they said, "Do you believe in the supernatural like demons?" Para një muaji në një anketë që ishte bërë me një numër të madh njerëzish, tregonte se si pyetja e parë që ishte bërë ishte që besoni tek Perëndia dhe përgjigjja ishte jo. Dhe vazhdonte më pas duke pyetur duke thënë që besoni tek fuqitë supernatyrale si te demonët dhe shumica përgjigjeshin po. So, since young people, and I mean adults too here, don't believe in God, Pra, për aq kohë sa të rinjt nuk besojnë në Perëndin, but they do believe in demons, por ata besojnë tek demonët, it makes sense to become friends with demons. pra ka kuptim sipas tyre që edhe më ajo që mund të ndodhë është që mund të bëhen miq me të lidhin marrëdhënie me demonët. But as Christians, we know that demons pretend to be your friend. Por si të krishterë ne mësojmë dhe besojmë që të demonët përpiqen që të iqen si miq me njerëzit, But they always turn against you. por janë ata që të kundërvihen gjithmonë ndaj jush, janë armiqtë tu. I suppose remember Eurovision, the contest? Po, më kujtoi tani Eurovisioni And this horrible looking girl, she looked like a nightmare. dhe ishte atje në Eurovisionin e fundit që ishte një vajzë e veshur me një mënyrë të frikshme And her boyfriend was dressed up as Satan with the horn. dhe i dashuri i saj që u shfaq me brirë si Satan And her music was a satanic ritual. dhe gjithë muzika e saj ishte një ritual satanik. And she won Best Music in Europe. Dhe ajo fitoi When she stood up, she screamed. dhe kur u ngrit që mori çmimin, ajo u lëriti She screamed, "I'm a queer dhe shpreh dhe tha se un jam një queer and I'm a witch." dhe un jam një shtrig. And everybody, yay! Dhe të gjithë duart trokitën. So, this is where we stand now that Pra ky është ajo ku kemi arritur tani. Halloween in the United States is one of the most popular holidays. Pra ka arritur tani që Halloweeni është në Amerikë është kthyer në një festë shumë popullore. It makes a lot of money, so corporations Bën push it. shumë lek dhe e përdorin kompanitë e mëdha. People do not see it as dangerous, Njerëzit nuk e shohin më si një rrezik tani atë. and they think it's possible to be friends with the demons. Dhe tani njerëzit po perceptojnë atë idenë që është krejt normale të jesh mik me demonët. If they're S'ka asnjë të atheists, keqe. they say there are no demons. Pra, ateistët thonë që ne i nderojmë demonët, But many Americans are spiritual. por shumë amerikanë janë kthyer tashmë në spiritual, Yeah. spiritualist. Not religious, but spiritual. Jo fetar, por spiritualist. So they would say there are demons, but there are friends. Ata thonë që po ka demon, po ata janë miq tanë, s'na prishin po. Yeah, and this is the influence that is coming to Albania. Dhe kjo influencë është duke ardhur edhe në Shqipëri. Yes, and it is coming through your cell phones.
Dhe kjo vjen nëpërmjet kujt? Nëpërmjet këtyre që mbajmë në xhep të gjithë. Yeah, all of your children are watching these cartoons. Dhe fëmijët tanë shikojnë çdo ditë ato filmat vizatimor. That are teaching them that the demonic is good. Që i mësojnë ata që të vegjël që demonët janë të mirë. And that the church is full of mean people. Dhe që kisha është e mbushur me njerëz të liq. Yeah. So that's my take on Halloween. Pikë këtë doja të thosha pikërisht rreth Halloweenit. Profesor, të falenderoj shumë që ishi sot me ne këtu në radion tonë. Thank you so much for being with us. Thank you for having me here. I'm always happy. It's not the idea of giving some recipe for the people, but I think that they got all the explanation. The explanation, right. Thank you so much. Only God has the solution. Only God Not has the solution. Yeah. Thank you so much. Miqtë Radio Ngjallë, ishim me profesor Mark Sheeley, me cilin biseduam pikërisht për këtë festë që po përhapet kaq shpejt, jo vetëm në Amerikë, por gjithashtu edhe në vendin tonë, siç është festa e Halloweenit. Mirë dëgjofshim në emisione të tjera. Faleminderit. Thank you so much.